Të nderuar teleshikues, këtu në Adrianet, të ftuar sonte në emisionin ditar i Durrësit, kemi zotin Shefqet Kercelli, ish ushtarak, sot specialist civil në degën e bashkëpunimit civil dhe ushtarak në komandën e forcave detare të Durrësit, një person që gjatë gjithë jetës e tij ushtarake dhe civile është marrë me letërsi dhe më shumë ka trajtuar zhandrat historike dhe sot ka arritur që të realizojë një numër botimesh mjaft dinjitoze, të cilat nuk janë thjesht një kuriozitet për cilin do qytetar të Durrësit, por që edhe mund të shërbejnë edhe për studime shkencore të mirëfillta në vitet e ardhshme për universitete, studiues shkencor të ndryshëm. Zoti Shefqet i ka dhënë deri sot historikut të letërsisë sonë dhe historikut të historisë detare këto libra: Fjalorin e terminologjisë detare, Antologjinë detare shqiptare, Historikun e forcave detare shqiptare, Historikun e portit të Durrësit me bashkautor, të titulluar Porti i Ynë në Vite. Sonte kemi në studio për të sqaruar disa gjëra më imtësisht dhe për të hequr kuriozitetin e shumë bashkëqytetarëve tonë, por dhe shumë bashkëdhetarëve tanë, pasi librat e tij kanë patur një rrezatim të gjerë shpërndarje, duke përfshirë Shqipërinë, viset shqiptare të Maqedonisë, Malizi, Kosovës, po dhe në vendet e tjera, Angli, SBA, Itali, sa shumë. Zoti Shefqet, mirë se erdhët në emisionin tonë. Unë së pari ju falenderoj për ftesën që më bët dhe dëshiroj që fillimisht ta nis me disa urime. Radh parë një urim për televizionin Adrianet. Ka një emër për mua tepër domethënës në këtë, edhe për studimet e mia që ndërmarr në këtë fushë. Uroj gjithashtu edhe një urim të veçantë për detarët tanë, kudo që janë, të cilët janë pjesë përbërëse e gjithë kornizës së librave të mi, dhe do dëshiroj që në të ardhmen në këtë panel të kemi sa më shumë kapiten, detarë të vjetër të Durrësit, Vlorës, Shëngjinit, Sarandës, kudo që janë. Kuptohet që një urim të veçantë e kam për televizionin tuaj që të ketë sa më shumë sukses si një dallëndyshe e qytetit të Durrësit. Të ketë sa më shumë rubrika të mira për qytetarët durrësak, për gjithë teleshikuesit e tij të shumt në gjithë bregdetin shqiptar. Atëherë le të themi në temë. Pyetja e parë që lind natyrshëm në bisedat të tilla dhe kur është problemi sidomos për historinë, është mbase si ka lindur ideja e hartimit të një enciklopedie detare të botuar me rastin 100 vjetorit të pavarësisë. Kjo do ku nisur nga një thënie e Zakariet Canës, i cili me sa duket është njohur me shkrimet tuaja, i cili ka shënuar që një qasje vështirë është për të dhënë popullit tonë një bibliotekë për detin. Ti ke luftuar dhe deri tani je më i suksesshëm në këtë drejtim. Unë falenderoj, unë jam përpjekur të bëj diçka në këtë drejtim, se me thënë drejtën e kam edhe pak vështirë që të flas për punën time disa vjeçare, sepse bazë thash edhe një herë që bazë janë ata detar shqiptarë që të paktën për një periudhë 3000 vjeçare që unë kam studiuar këtë si pjesë, janë përpjekur që të zhvillojnë traditën e detarisë popullit shqiptar, të zhvillojnë mjetet e lundërimit në vite, të përballen me detin, të zhvillojnë tregtinë detare, të zhvillojnë transportin detar, në interes të jetës së këtij vendi. Natyrisht shumë kush mund të pyesë tash se domethënë në këtë ka një pikë kontakti, ka një lidhje, një pikë lidhje domethënë në këtë fushë. Unë kur isha i vogël kam pasur rastin më të bukur që unë në moshën 4 vjeçare të bëj një vizitë në Orikum, ku kam pas një mik oficer marine aty. Dhe ajo ka qenë një pikë lidhje ime me detin. Pastaj po të marrim pastaj në përgjithësi të gjithë shqiptarët, jo vetëm shqiptarët, por edhe kushdo. Ka qef të jetë afër detit, ta ndërtojë jetën, edhe perspektimin e tij në det. Dhe ne të rinjtë e dikoshëm, domethënë brezi i viteve 70-80, kemi pasur qef që t'i afrohemi sa më shumë detit. Pra dhe puna mua më ka lidhur që për shumë vite të kryej si ushtarak një detyrë tepër të vështirë në kepin e lagjit, ku unë mbuloja komplet gjirin e Durrësit, dinamikën e transportit edhe të ruajtjes së gjirit Durrësit në atë kohë.
Pastaj në vazhdimsi, puna në distriktin e Durrësit, ku kam mbuluar sektorin e medias, kam kryer me qindra lundrime bashkë me detarët. Ndërkohë, edhe diplomën për histori që mbarova, kam mbrojtur një temë tepër specifike, traditë e detarisë së popullit shqiptar. Këto kanë qenë disa momente jetësore, njohja me marinarët, puna me oficerët e marinës, kanë qenë disa koncepte që më shtyn deri këtu. Pastaj kjo është takimi me profesor Zekerin, është një rast i veçantë në jetën time, sepse unë ndodha për një vizitë në Prishtinë familjare. I prezentova disa nga studimet e mia profesor Zekeris, midis tyre dhe disertacionin që kisha mbrojtur për traditën e detarisë së popullit shqiptar. Ai e pëlqeu, edhe fjalorin ndërkohë e kishim bërë atëherë me profesor Qipurin e me disa profesor të Akademisë Marinës në Vlorë. Edhe ati pëlqeu dhe më inkurajoi, me thëmë drejt, më dha ka. Biles, në këtë drejtim literatura është e mangët, domethënë burimet që si burimet arkivore, ashtu edhe literatura në Shqipëri ka qenë e mangët, edhe pak studime janë bërë në këtë fushë. Ai më orientoi edhe në disa burime, domethënë kryesisht në Malzi, në Kroaci, disa burime në slavisht, literatura të cilat më ndihmuan mua pastaj në pjesën time. Por ka qenë pjesë një shtys në këtë drejtim, se bazë kryesisht kanë qenë detarët tanë me të cilët unë i kam ndjekur nga afër, domethënë lundrimet me ta, bisedat, stërvitjet, njëmori e tjerë. Dhe mbas atij takimi unë mora një inkurajim, por ndërkohë në të ardhmen kam gjetur edhe mbështetje nga detarët dursak. Mund të themi mjaft detarë të cilët unë i kam takuar në vimësi, të cilët më kanë ndihmuar me mendimet, me vërejtjet e tyre, me të gjitha. Pas ju botu libri, si u prit? Me sa kemi qenë dieni edhe kemi parë edhe në këtë ditë ka qenë panajrin e librit, edhe kemi parë dhe shumë njerëz që ishin dursak që po e blenin këtë libër. Tashin do themi këtë se botimi i librave në vendin tonë ka vështirësitë e veta. T'jemi të ndërgjegjshëm, domethënë që ka ato vështirësitë, qoftë punën që duhet bësh, por qoftë edhe anën financiare. Unë do ndalem njërë, do themi diçka që kjo puna të 3 vëllimeve, sidomos vëllimi i dytë që më ka ngranë shumë kohë, më është dashur një punë në për arkiva, në për burimet, literaturën e huaj, në italisht, në anglisht, në greqisht, në slavisht, plus arkiva tona, ku bazë ka qenë këtu arkiva e Kapitanisë Suportit Durrësit, që unë gjej rastin t'i falenderoj të gjithë ata aty, që më ndihmuan, domethënë me sinqeritet në të gjithë arkivën, ku të paktën për një shekull, aty ishte një arkiv i mirë. Pastaj është pjesa tjetër, intervistat dhe takimet e shpeshta me marinarët. Unë kam intervistuar mbi 500 marinarë, domethënë që është një tregues ashtu, edhe shumica kanë treguar episodet e jetës së tyre, dikush edhe më ka besuar edhe sekretet e jetës që në atë kohë ata nuk mund t'i thoshin. Por ndërkohë pastaj dikush u ofrua edhe për një mbështetje financiare si zoti Hima dhe disa zotrinj të tjerë, të cilët më ndihmuan që unë të botoj vëllimin e parë, pastaj u ndihmuan edhe mjaft marinarë të tjerë, domethënë që e quanin një dedikim një ashtu. Lexuesi i largët që nuk ka kontakte me ty, lexuesi thjesht, sepse zakonisht çdo krijues interesohet se si çfarë jehone ka pas libri i tij. Si është pritur në media, në pasurin mediatik, qoftë Shqipëri, qoftë Kosovë? Ky është një problem më vete. Unë me thënë drejtën nuk bërë në një reklam për librin, fillimisht, ta them atë që është. Ndërkohë librin e morën disa marinarë dhe vetë ata filluan ta bëjnë reklam në librit në mënyrë individuale, derisa libri është shtrirë domethënë në gjithë trevat shqiptare. Ka kaluar kufit e Adriatikut për te oqeanit, se libri ka
ka disa gjëra edhe shumë ashtu që fliten për herë të parë, foto që botojnë për herë të parë, kujtime që botojnë për herë të parë. Thashë shumë njerëz kanë nxjerrë dokumenta nga SNDYK-u ose foto nga SNDYK-u të cilët publikohen. Edhe kemi parasysh që në këtë periudhë shumë marinarë disa gjëra që i kanë mbajtur të fshehta dikur, për shembull, para 90-s tash i kanë folë lirshëm me të tjerë. Unë kuptohet nuk kam spekuluar me ato, kam marrë anët më pozitive që ata kanë shfaqur qoftë në lundrime, qoftë në jetën e tyre me kolegët, duke hedhur mbrapa shumë gjëra, sepse ne kemi nevojë për më tepër paqe, për më tepër misi me njëri tjetrin, dhe unë këtë mesazh jam munduar ta përcjell në libër. Pjesët konfliktuale që të lodhur populli me konflikte, ka nevojë pak për... Po, është një gjë që tash duhet kemi kaluar një jetë përpara, dikush mund të jetë gjatë punës atje ose gjatë lundrimit ndanje mund të ketë pasi probleme me njërin tjetrin, këto gjëra tash i kemi hedhur, domethënë kjo është. Po themi që kemi patur kam pasur shumë mbështetje, mund të tregoj edhe rastin e profesor Matishit që u bë paramet, domethënë. Ai më ka midis tjerave dhe ai Matishi Gjelusi, ka pas teatrin kapiten, por edhe ai më ka inkurajuar në këtë, biles ai domethënë nuk arriti ta shikojë vëllimin e parë, domethënë sepse ai kishte qejf që ta shikonte vëllimin e parë, po s'padej se u nda nga jeta. Dhe ai më ka ndihmuar domethënë me materialet të kohës, sepse aty në libri është ndërtuar në një mënyrë të tillë, unë e kam konceptuar në një mënyrë të tillë që në anën e majtë është ana zyrtare ose akademike e librit, po e quajmë. Ndërsa në anën e djathtë janë personazhet, kapiten, Nostromo të tjerë që kanë lëvizin në vite, pra duhet lexuar veç këne veçandaj. Kuptohet që unë si autor vëmendja ime më tepër ka qenë e përqendruar në historinë zyrtare, po themi, sepse aty kanë përdorur shumë dokumenta, shumë arkiva, biles më është dashur që të shfletoj të paktën në shtypin shqiptar gati 3 muaj në bibliotekën e Durrësit për të nxjerrë se çfarë është shkruar për marinarët, ose të lexoj gjithë historinë, jo vetëm historinë e akademikëve tanë, domethënë 4 vëllimet që janë është botuar 2 herë, ajo historia e popullit shqiptar. Edhe mirërisht që aty unë nga 2500 faqe unë kam nxjerrë vetëm 30 faqe për detin, në kohë që mund të kishte më shumë në ato. Prandaj thash që ishte një shtys më tepër që unë ashtu, ose rastin tjetër që unë kam marrë gjithë botimet në anglisht që janë në Harvard, e kam blerë diskun $1,000, të themi atë që janë rreth 25 libra të autorëve amerikanë, anglez, të cilët që janë vizitorë në Shqipëri në periudha ndryshme historike, dhe më është dashur që të lexoj domethënë gjithë librin për nxjerrë një fjali. Do të lexosh 500 faqe për nxjerrë një fjali, domethënë të atij libri, por mendoj që libri ka arritur nuk po them se e përkryera nuk ka arritur asnjëherë. Jo. Para disa muajsh, nga sa jemi ndjeni, keni qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, keni vizituar redaksinë e gazetës Dielli. A ishin në dieni të kësaj vepret? Apo ishe kjo vepër piknisja për të dëftuar? Ajo, aty unë ndodha në një aktivitet shqiptarësh, domethënë edhe midis tyre ishin edhe përfaqësues nga gazeta Dielli dhe ashtu. Edhe disa miq të mi në New York. Unë në fakt se nga që avioni nuk lejon, unë kisha marrë vetëm 5 libra me vete. Edhe midis tjerave i ekspozum aty në atë tavolinë që porimin, edhe pas që kishte një dëshirë të madhe të shqiptarëve për librin shqip në atë parë, se ishte kjo domethënë. Dhe ato 5 kopje që morën unë ata i morën më një herë domethënë ato sa spadën ashtu. Tash unë kam vendosur një bashkëpunim me gazetën Dielli dhe për hir të së vërtetës do ta them juve zotëri që shumë lajme për marinarë shqiptarë unë po i përcjell aty. Domethënë edhe në periudhën aktuale. Mirë pritën të lajme? Mirë pritën bashkëpunimi ushtarak shqiptar-amerikan fushën e detit? Këtu tash është një, domethënë nuk përcjell vetëm lajme në fushën e flotës. Domethënë përcjell lajme edhe për pjesën civile. Ne patëm një rast për shembull që ishim në Sarandë para në datën 28 gusht, ku promovuam anien Butrindi aty. Sepse është një aniere që u prodhua këtë vit,
Dhe aty kishe një dëshirë, bëm një ditë hapur për gjithë marinarët, qoftë civil, qoftë ushtarakë, qoftë ato veteranët që kanë qenë, por dhe për atë kam bërë një reportazh kjo gazetë më habiti domethënë mikpritja e këtyre njerëzve. Domethënë ishin të interesuar gjithë marinarët, edhe bën një vizitë shumë të këndshme domethënë aty. Se domethënë kemi ndendur deri në orën 12 duke biseduar, u kthye domethënë çdo ambient i anijes aty u kthye në një auditor marinar, diskutonte me atë brezin e vjetër, dikush për peshkimin, dikush për këto mundësitë që ka Saranda për shembull për zhvillimin e turizmit e këtyre vizitave. Domethënë për 6 orë, domethënë aty në anije u bëshin debate ndryshme që mund të bëj libër më vetë. Shumë fushat koncentruar në një pikë vetëm. Për deti. Unë vere një gjë që substanciale aty që është kryesore që populli shqiptar është i ndjeshëm ndaj detit. Dhe ndaj, se prandaj do të dalim kjo përgjigja që ndaj edhe çdo botim që del për detin ka kurreshtje. Ka kurreshtje, domethënë absolutisht. Këta e kam konstatuar, domethënë, edhe në vizitat që kam bërë edhe për hatrat punës që bëj, qoftë në Shëngjin, qoftë në Lezhë, në Durrës në Vlorë ose në Sarandë që janë qytetet më të ndjeshme tash momentalisht. Por çdo botim për detin aty ka interes, domethënë, edhe mirëpritet. Dhe në këtë fushë edhe botimet që kam bërë unë bashkë me marinarë, se s'mund t'i ndaj, domethënë kanë ndihmuar jashmase, se unë pa ndihmën e marinarëve nuk mund të arrija këtu. Zoti Kercelli, gjatë punës, se dihet çdo autor në punën e tij krijuese ka momente lodhje, ka momente ngecje. A ka pas në një pjesë që ke thënë mjaft mose? Edhe si e ka përsyer këtë in fakt. Të thash që kësaj pune, se unë domethënë duke u marrë me mediat në flot, edhe kam botuar edhe disa revista fillimisht, e kam nisur me artikuje me disa revista të shkurtra, domethënë detaria, ose duke lexuar copsa nga jetët detarëve në vite, ose duke u njohur me botimet tuaja. Unë mund të themi që në temën që mbrojta, domethënë në diplomën për histori që kam mbaruar, midis tjerave kam cituar disa herë Polibin. Dhe momentalisht unë e kam sjell për ashtu, domethënë Polibin këtu në studio, sepse ky është libri bazë për historinë e antikitetit, jo vetëm të Ilirisë, por edhe të gjithë popujve të Ballkanit, edhe kuptohet edhe perandërisë romake. Këtu janë disa momente që Polibi trajton historinë e Ilirisë dhe në mënyrë të veçantë historinë e detit. Të gjithë ne që shkruajmë tash, historian, që përkthehemi të gjithë, vërtitemi rreth këtij. Unë atëherë nuk e kisha në anglisht, për të themi, para 10 vjetësh librin. Këtë që e kam në anglisht e kam në original. Dhe e krahasoj ato që kam lexuar në shqip me ato që kemi shkruar dikur. Dhe ky trajton, domethënë, periudhën e mbretërit të Agronos, të Teutës, piraterinë ilire e tjerat, i shpjegon ashtu siç ka ndodhur. Me sinqeritet, pa. Dhe ne tash nuk mund t'i bëjmë asnjë shtojc as një bish këtij. Domethënë kjo duke grumbulluar gjërat këtij lloji, po them. Grumullo, e unë nisa për pak. Unë nisa thash po bëjmë një libër të shkurtër. Arrita që me dokumenta, me arkiva, të grumulloj gati 15.000 faqe materiale. Edhe pastaj nuk po e dilsha dot. Ndjeve i lodhur. Nuk po e dilsha dot tash. Se nisa thash po bëj libër të thjeshtë ja 300 faqe. Me atë se dikush më thotë është cilësia. Domethënë unë nga këto 5.000 faqe i kam kaluar të paktën 7 herë, derisa arritëm domethënë vëllimi i parë ka 400 faqe, ky 450, ky ka rreth 750. Duke i bashkuar pasaj me intervistat, duke i bashkuar me dokumenta ndryshme që kam gjetur në arkiva, domethënë burime të cilat unë disa i ruaj edhe për vetëm, arritëm që të arrim deri këtu. Ishte një problem tjetër, pastaj edhe problemi i fotografive, sepse fotot, unë aty kam fotot marinarëve, për shumë që janë të vitit 1900, ose që nga ajo marinarët e parë 1887.
të cilët kanë qenë shumë të dëmtuara. Me është dashur një punë serioze, domethënë edhe në përpunimin e këtyre fotove, derisa kemi arritur që të arrisim cilësinë gati 100% fotove të vitit 1900. Dhe tash familjen ndjen të kënaqur që gjyshi ose gjyshi i tyre është në një format të mirë, domethënë i pranueshëm për ata. Dhe të themi që kjo punë duke është ajo e drejtë duke punuar në një zyrë të kapiten Himës aty, se ai më krijoi një mundësi, domethënë paktën për 5 vjet, ku unë kam qenë i hapur me të gjithë marinarët, kush ka dashur, ka ardhur aty, jemi konsultuar, kemi konsumuar biseda ndryshme, krahas punës në terren, ndjekjes së lundrimeve, ndjekjes së anijeve, ndjekjes së marinarëve që ishin të vjetër, pensionistë të tjerë. Erdhi një moment që u grumbullua dhe unë thash s'po i jap dot drejtim kësaj pune. Por, herë, thosha, ke arritur deri këtu. Forca. Të them drejtën që unë e kam shprehur edhe në libër, përjetova një lloj stresit veçantë, se kësaj gati 14 orë në kompjuter në ditë, nuk ishte lehtë, por mbasi arritëm, sepse unë mendoja që ta përmbledha në një vëllim komplet, gjithë historinë e detarisë shqiptare. Mbasi arritëm ke vëllimi parë, doli në dritë vëllimi parë, atëherë thash, vëllimin e dytë do ta kesh më të lehtë, pasi krijova dhe përvojën e tjera. Tash unë dua edhe një herë të falenderoj të gjithë marinarët dursak, marinarët vlonjat, marinarët nga Shëngjini, nga Saranda, të cilët shumica e cilëve më kanë inkurajuar në këtë ndërmarrje të vështirë. Më kanë mbështetur. Përveç marinarëve të personat, miqë që keni, institucionet si të kanë ndihmuar? Tash ky është një problem delikat në Shqipëri. Dgjoj, ne kemi një problem që unë e kam diskutuar edhe me miq të tjerë, jo vetëm me ju. Ne bëjmë 100 vjetorin. Dhe libri, domethënë vëllimi i parë doli në këtë kuadër. Domethënë edhe përpjekjet që bëm qoftur me këto dashamirësit që kishëm me të grupin e marinarëve që më mbështetën, ishte që këtë libër ta nxjerrim në 100 vjetor. Mendimi im ishte që çdo shtet kur bën 100 vjetorin do të bëjë një bilanc të historisë vet. Dhe ishte një moment i bukur, një moment oportun për gjithë popullin shqiptar që të kishte botime të llojeve ndryshme në fushën e detarisë, të arsimit, shëndetësisë. Domethënë bën një bilanc. Ne si kom kishim nevojë të bëjmë një bilanc. Dhe ne për shembull në fushën e detarisë arritëm deri këtu, por unë nuk kam gjetur asnjë mbështetje nga shteti shqiptar. Ndërkohë që këto libra duhen subvencionuar nga shteti. Sepse janë libra, unë kam parë dhe albume, manuale të flotave të tjera, italiane, greke, turke, angleze, historitë holandeze, të gjithë amerikane, me cilët unë kam edhe korrespondencë edhe për hadrë të pozicion punës që kam bërë dhe që kam shumë miq ushtarak të huaj marinar, të cilët më çojnë informacione dhe më dhurojnë edhe libra. Por ato subvencionohen nga shteti. Këto janë botime që subvencionohen nga shteti. Është e vështirë që një libër të tillë ta bësh me forcat e tua ose me ndihmën e njerëzve të veçantë. Mirë ishte shteti, nuk ashtu. Unë e kam dhuruar librin, po ta themi drejt, edhe personalitetet më të larta që ka shteti shqiptar në atë kohë edhe këtej. Edhe disa ambasadorëve të huaj, edhe generalëve të NATO-s që vinë, se unë sa herë vjen çdo anije shqiptare, se unë kam 92 që pres anijet e NATO-s aty. Unë i kam dhuruar një libër, e kupton apo? Ambasadorët dhe këto më kanë vlerësuar me nota shumë të larta. Mirë ishte asnjë nga këto. Tash është për të thënë kjo punë. Midis tyre dhe të fundit, kopjen e fundit që kur bëm stërvitin në Albanian Navy, tash me anglezët ja dhurova ambasadorit kanona e mirëpritje për. Thuaj të vlerësojnë ne shqiptarët akoma si mësuar që të stimulojmë librin ose të dhurojmë libra. Ju duket luks apo janë indiferent ndaj historisë? Nuk po them ndaj historisë sa ndaj librit, ne akoma nuk i kemi futur një edukat ose në mentalitetin tonë si shqiptar. Më mirë të dhurojmë libër se sa të rrim t'i blem në rroba ose ç'a bëjmë neve me këto dhuratat e me pije, me këto ëmbëlsira. Ne do ta fusim në kulturën tonë, domethënë si popull, dhurimin e një libri. Unë e kam vënë son, po themi që në 92 unë pres delegacionet e huaja të NATO-s. Të gjitha anijet që kanë ardhur në Durrës, në Vlorë, Shëngjin, edhe kam bërë edhe shkrimet për kase për to. Dhe ai një libër kur i dhuron e ka gjatë madhe. E kupton, të falenderon 100 herë.
dhe unë kam marrë urimet këtij lloji. Po ne duhet, prandaj thash, ne duhet ta fusim kulturë. Më mirë të dhuroj libër. Ke bërë një libër me poezi, më mirë ta dhuroj. Pak e vështirë këtë fazë të ndodhemi. Mund tjetë, kemi këtë se në fakt nuk mund ta themi se vërtet libri mund të ketë një farë momenti rranie, tash se unë e pash edhe ke panajiri, se unë kam qenë në çdo panajir që është bërë. Tash ne mos mburemi tash që këtë vit kishim shumë se vitin e kaluar. Unë e kam parë vetë, tash kishim më pak se vitin e kaluar, po do ta themi atë. Dhe kjo ka arsyet e vetë. Ka arsye nga më të ndryshme, tash mund të jetë edhe arsye ekonomike, mund të jetë edhe që interesi për librin ka rënë në përgjithësi, tash mos. E kupton apo? Më themi brezi jon mund të lexojmë shumë, ka dashurinë e madhe, por ne s'po luftojmë që të rinë tanë lexojnë libra. Janë domethënë është një temë vetë kjo që duhet trajtuar, e kupton? E kam fjalën këtu që mos e gënjejmë veten që hajde shitëm kaq libra në panajër të dalin atë. Jo se e pash vetëm se tani tash mos. E kupton? Ja tjetër. Këtë libër e ke ideuar, këtë enciklopedi, si quajmë, në 2 pjesë. Pjesa e parë, Historia e detarisë, ndërsa kolona tjetër, Antology of detarisë. Pse ke bë këtë? Tash këtu zoti Mark, unë po të them se kjo është një gjë. Dëgjoj, unë domethënë edhe nga përvoja ime, se domethënë si lexues i rregullt i librit, se unë edhe kur kam qenë ushtarak nuk e kam ndërprer leximin. Në ato net të shërbimeve që bëjmë ne oficerat, domethënë unë atëherë mbrojta diplomën e dytë, duke lexuar kështu, sa të lodhin tavë dhe domino kështu, hajde lexojmë edhe ashtu. E mendova kështu për disa arsye. Një arsye është kjo që sot njerëzit, edhe ata njerëzit e thjesht, kanë nevojë ta shohin veten e tyre. Ora do ta shohin. Ai ka qenë marinar, 30 vjet në anije në Arbëria, dhe mos e ato në anijet e ndryshme që kemi patur ne, që unë i kam sjellë nëpërmjet statistikave ato. Është, domethënë. Ora do të shohim veten, se këto ne çfarë bëjmë ne historinë, domethënë deri në 90-ën për shembull. Na dilshim po ata hierarkia e Beras. Edhe këto 25 vjet na dalin po politikanë, po të tjerë, po këta njerëz. Këta njerëz e bën Shqipërinë, më thënë. Atë flota e kanë mbajtur ata njerëz, ata marinar. Dhe unë zgjodha këtë moment që anën e majt të bëj historinë zyrtare të flotës, e cila ecën nëpërmjet dokumentave, rrjedhshëm nëpërmjet atyre që unë kam nxjerrë nga studius shqiptar ose të huaj, dhe ka një dokumentacion shumë të pasur, edhe për këto mësimdhënësit ose për ekonomistët tanë, sepse aty ka statistika transportit detar në vite, se si ka hecur gjithë transporti nga lartësia deri sot, ka statistika për mjetet që janë përdorur në vite nga shqiptarët, të cilët për hir të së vërtetës duhet thënë që mjetet e përdorura nga shqiptarët kanë shkalla e teknologjisë tyre ka hecur paralel me zhvillimin ekonomik dhe shoqëror të vendit. Teknologjia e këtyre, nga ato mjetet e thjeshta, domethënë që nga anijet e para, të cilët tash paga shumë dhe opinioni njeh që nga anijet e para Lembe dhe Liburni Ilire deri ke anijet e tjera, të cilët domethënë i kanë përdorur dhe domethënë këto mjete që kemi pasur ne i kanë përdorur edhe grekët edhe romakët në qoftë në transport, qoftë në luftat që kanë bërë. Kanë pas një teknologji solide dhe këto i kanë bërë ilirë shqiptarë në vite. Pavarësisht edhe nga pozicioni. Pastaj ka pas edhe një rivalitet të theksuar në jonë Adriatik, i cili vazhdon edhe sot. Unë aty dikush që lexoj midis rreshtave aty gjen edhe gjëra të bukura. Se si, domethënë, ai rivalitet na ka kushtuar ne si popull, edhe vazhdon të na kushtojë edhe sot. Por unë zgjodha këtë mënyrë sepse në qoftë se do të bëmi thjesht anën zyrtare, e ta botomi në një libër të vetëm, domethënë, nëse ne sillmi anën, domethënë, në një libër të vetëm, atëherë si më thënë edhe kjo puna se interesi shqiptarëve për këtë të përgjithshmen, domethënë për atë të përgjithshmen edhe sikur ka rënë. Ai do të thash dalim aty do ta shohim vetë në vetë. Duke futur dhe personazhet për çdo periudhë historike, kapitenët, mekanikët, marinarët e thjeshtë, atëra ai ka dëshirë që ta blerë. Pra, kjo i ka shërbyer në një farë mënyrë dhe domethënë shitjes së librit, po them që libri ka kostën e vet. Dhe është bërë pa ndihmën e. Po dhe nga sa shifet kërkesa ka realisht. Dëgjoj. Tash më them që
Disa miq nga jashtë më kanë kërkuar, po unë nuk kam pas mundësi se t'ja u çoj. Kjo është një problem tash. Ne kemi, zoti Mark, ne kemi problem të masës shqiptare. Shiko tash. Ne mësuar krahas atyre asaj punës historisë ne do mësjellim gjithmonë këto, të glorifikojmë këto figura që kemi pasur politike në të gjitha. Ne kemi lënë në arrest shumë njerëz të thjeshtë. Prandaj unë thash i mshoj këtij fakti. Aty unë kam përmendur diku, unë po sjell një histori, po sjell një tabel Mendelejevi në bazë të valencës reale që ai ka pasur me detin. O zotëri, ti mund të kesh qenë për shembull një vit drejtues i një anije ose drejtues i një ndërmarrje të tjerë. Pa ai tjetri ka qenë 40 vjet në det, miku. Kështu që valenca jote në raport me të nuk është aty. Ti më vërtet mund të kesh qenë në hierarkinë. E kupton apo? Pa ai mund të jetë kryemekan i një anije të madhe, qoftë civile ose ushtarake, ka kontribuar më shumë se sa ty për detin. Dhe ky është i problem që unë e kam sjell aty. Unë i kam dhënë vend atij personi në raport me një tjetër. Ti vit këndën ke bërë sa shkresa aty ose në një lundrim kështu. Ka gjishte. Kurse tjetri e rënë mbret ku gjithë jetës. Ma kupton? Ky është një problem që unë ashtu pra. Njerëzit kanë nevojë të e ke zëruar dhe e ke mushkët me këtë. Po, me këto njerëz. Këta njerëz që kanë qenë në heshtje larg syrit të zyrave të këtyre, gjithë ato në një cebat arrinin në anije gjithë jetës, të motor, elektricizëm më një. Nuk pyesë njëri për ata, ma kupton apo? Pa e ka figurën e vet. Natyrisht, po themi, është një problem që unë nuk i kam pasur mundësitë që t'i marr të gjithë. Sepse disa kanë qenë edhe jashtë. Disa, domethënë, kanë qenë jashtë, edhe unë nuk kam pasur mundësinë që t'i kontaktoj këta njerëz. Ata që kam kontaktuar këtu kam qenë tepër i hapur dhe vazhdoj t'i jem, se do të them në fund, vazhdoj t'i jem tepër i hapur me të gjithë marinarët. Pa asnjë lloj kompleksi. Unë kam qenë tepër i pashëm në këndvështrimet e mia, pavarësisht kam dëgjuar shumë, edhe kam selektuar shumë. Jam përpjekur të selektoj pozitiven në këtë, me qëllim që ta bëj një gjë të natyrshme për njerëzit tanë, të pranueshme në të gjitha shtresat e këto. Uria vjet duke ngrënë, është fjalur franceze. Mbase kjo uri të shtuar gjatë kohës, a do të kemi në një të re rreth kësaj enciklopedie, në një botim të ri më vonë ose në një ribotim të korrektuar me shtesa të tjera? Tash problemi është këtu. Momentalisht ka pasur momente që unë kam ndier lodhjen edhe stresin. Domethënë, qoftë ke vëllimi i parë, qoftë që vëllimi i dytë, se nuk është një punë e lehtë, domethënë të grumbullosh aq shumë materiale. Vetëm fotot ta zëm kam skanuar mbi 30.000, ose foto që kam bërë vetë në terren duke i ndjekur marinarët kanë qenë mbi 50.000. Plus si do t'i punosh në kompjuter, plus materialet e intervistat e tjera, intervistat të përdor aparatin, intervistë, është një punë. Ka qenë një punë goxha ashtu, po thash që duke ndjerë edhe veten të freskët kështu edhe ashtu, por mosha bën të veten. Tash unë mendoj që në perspektivë, mendoj që sepse unë tash momentalisht kam tre libra në dorë, për cilët po grumbulloj materiale, duhet kam qef që ta përsjell lundrimin e fundit të Anies Mati, do të thënë se më ka intriguar diçka, do të thënë ta përsjell në mënyrë artistike, duhet bëj një novel, sepse me sa kam ato statistikat e mia, ato janë rreth 10 marinarë që janë gjallë dhe shfat për mua se do të tregoj diçka që janë gjallë ata të cilët unë duhet t'i kontaktoj, duhet t'i intervistoj, duhet t'i filmoj, që t'i kem sepse ata janë bazë ashtu nga ekuipazhi sa ishte i Anijes 27, të cilët fatmirësisht shpëtuan, sepse ne ndonjëherë merremi me këto, egzagerojmë humbjet është në fund. Po humbjet, po shpëtuan njerëz, fatkeqësi detare kanë ndodhur gjithandej. Dhe për mua ka qenë një tregues shumë i mirë që në flotën shqiptare, domethënë të shekullit 20, sepse unë i kam përcjell të gjitha momentet historike dhe me konkluzione se si unë kemi pasur një rast fatkeqësie. Kjo është një tregues i lehtë. Kam pasur këtë avantazh që më ashtu se arrita që shumë kapiten të vjetër të arrit t'i kontaktoj. Dhe ndjek e qartë dëshi që disa janë ndarë edhe nga jeta këto vite, pasi u botua
libri i ndarë nga jeta, por unë ndjem mirë, për shembull që arrita t'i kontaktoj dhe të përcjell një ndër tyre, për shembull kapiten Tod Muka ose kapiten Rok Nikaj. Rok Nikaj. Domethënë që në moment që unë ose zoti Bajram Thëmia, domethënë intelektual i qytetit Durrësit, edhe drejtues në portër dhe me këtë ka pasur lidhje, ose zoti Feruz që edhe ka pasur lidhje, domethënë pavarësisht nga pozicionet ka kontribuar shumë në zhvillimin e detarisë shqiptare, të cilët unë pata rastin që t'i njoh. Do thënë edhe libri doli në dritë gjatë kohës që ata ishin gjallë. Domethënë kjo ishte një ose ashtu. Po ishte një brez që gradualisht po shuhet, një brez marinarësh që gradualisht po shuhet, por duhet t'i ndjekësh në terren. Ka shumë marinarë të cilët unë i kam ndjekur në terren. Domethënë në dorë se domethënë rreth 4-5 pika që unë linja pikat e kontaktit. Dhe ato e kupton se puna në arkiva është më është dukur me lehtë, se sa kjo po do të rish me njerëzit, edhe ai do një orë derisa të dalë aty ku e don ti për shembull mendimin e tjera, pra nuk por them këtë që është një punë e lodhshme. Unë s'dua të ashtu se dëshis është tepër e vështirë që të flasësh për punën tënde, është një gjë shumë e vështirë të flasësh. Por unë kam marrë urimet e përgëzimit, domethënë nga shumë studios të huaj. Në veçantë këto sepse ne aktualisht në Shqipëri nuk kemi një studios të kësaj fushë, të mirëfillt, që të jetë. Dhe unë po them që diçka kam bërë. Unë deri dëshim me atë syrin tim, unë them që i kam arritur ke 80%, edhe me bazë në informacioneve dhe atyre. Por kam marrë disa urime nga disa profesor italian, ose profesor anglez, profesor në Amerikë, të kësaj fushë, që sepse librat kanë edhe përmbledhje në anglisht në fund, por ata arrin dhe ta gjykojnë, domethënë numrin e personazheve, sepse gjykatës të ftoftë. Arrin ta gjykojnë ata dhe domethënë aty unë kam kaluar mbi 12 marinar. Domethënë personazhe të cilët shumicën i kam kontaktuar vete, të tjerë nëpërmjet dokumentave. E kupton, edhe tash po themi që unë jam pranuar edhe në disa organizma ndërkombëtare të kësaj fushë. Pas botimit të enciklopedisë. Po, kam 2 vjet që jam antar e Institutit Naval ndërkombëtar i trashëgimisë detare. Urime. Përfitojmë nga rastet të tjera, në këtë studio. Janë kështu se nuk je modest. Akoma kam duhet punë akoma, se nuk duhet se këtu në Shqipëri tash është fenomen kjo. Po unë dua aty në heshet bëj ato punë, të bëj punë. Unë momentalisht për shembull jam duke përgatitur një revistë për forcën detare. Se të thash, ne mirat të kaluar, por dhe këtë sotme, ne nuk arrim të bëjmë një bilans vjetor. Ne kemi gjithë ato institucione detare në Shqipëri. Për shembull, në fund fare, zotëri bën një bilans vjetor. Do thënë, krahas angazhimit që kam, sepse unë kam faqen zyrtare të flotës bashkë me kolegët e mi të degës, që kam aty që ajo është puna që duhet ta ndjek patjetër. Kemi tash po përgatis tash një revistë, një periodike, busolla detare, po e kam 2014, dhe cila do t'jetë e përvitshme se dhe mundësit financiare aq janë të flotës. Por e kam fjalën këtu që ne kemi gjithë institucionet detare, zotërit duhet bërë një bilans vjetor. Këta njerëz që punojnë, po kanë qef të shohin vetën e tyre. E kupton apo? Jo vetëm ai drejtuesi i institucionit. E kupton apo? Dhe ai ka qef. Dhe në këtë pikë unë prandaj po them që unë pranoj edhe vërejtjet, kam qenë tepër i hapur me mendimet e marinarëve, kapitenëve rreth parë, se ne kemi pasur shumë kapitenë, se unë tash nuk të përmend emra, janë të gjithë në libër, ose marinarë shumë zot, të cilët janë, por mund të më ketë rëshqitur në njëri, se kam takuar. Domethënë, unë e kam pritur 5 vjet, ai s'ka ardhur tash, jam detyruar që po mbledh materiale akoma, ndërkohë kemi një brez kapitenësh dhe marinarësh 30-40 vjeçar. Për hir të vërtetës, unë do të them që ata kanë një nivel profesionalizmi të mirë, domethënë të pranueshëm, për të cilët unë po mbledh materiale, edhe në një tjetër që më ka ngelur, thosë, them atë në aq mundësi informacione kisha, dhe mendoj që dikur mbas një viti ose mbas 2 vjetësh unë do të bëj edhe një vëllim tjetër në format
në një format më të vogël kuptohet, me qëllim që unë të plotësoj gjithë bashkëliqet e këtyre, ndërkohësisht të përcjell punën e këtij brezi që aktualisht punon, pavarësisht se sa janë ata. Dhe pastaj mundësitë, domethënë fizike edhe ashtu nuk lërën me, domethënë dëshira ime do të ishte që të zgjellim në një djalë të ri në Durrës ose kudo që është i përkushtuar ose i pasionuar mbas punës, se nuk bën kollaj këto punë, dhe ta ndihmoj sinqerisht. Domethënë kjo është projekti tjetër që unë kam në dorë, ndërkohë po bëj edhe në një fushtime sepse unë nga që kam ndjekur edhe dinamikën e aktivitetit bashkëpunimit për këto vite, po grumbulloj materiale dhe do përgatis shpejt një libër për bashkëpunimin ushtarak Shqipëri-Amerikë, domethënë gjatë shekullit 20. Dhe në vazhdim. Do të jetë një temë e ardhshme kjo. Jam në proces të kësaj pune, po thash edhe pa mbaruar librin. Mos ashtu se edhe një tash të rikthehemi edhe një herë në problemin e kësaj enciklopedie. Është një koshtëri 3000 vjeçare që keni përshkruar ju, po më saktë cilat kanë qenë periudhat më të forta që ju jeni ngjeshur kësaj historie për të gërmuar? Sepse nuk ka gjithë libri një linjë lineare paralele, ka pika të larta, ke një punim intensiv në disa zona të kësaj enciklopedie, dhe kështu që desha të disha pse, cilat janë zonat më të kësaj historie që ju keni ngulur më shumë dhe pse? Gjozet i Mark, tash unë jam përpjekur që çdo periudhë historike të heci në paralel me historinë e popullit tonë. Do heci paralel. Çdo periudhë historike e zhvillimit të detarisë shqiptare dhe traditës të heci paralel me historinë e popullit tonë. Tash unë të gjitha periudhat më kanë pëlqyer. Tash kam një nostalgji të vjetër për Romën e lashtë, ta themi atë që është. Po dhe flota e liri ishën kulm në periudhë? Dhe kam një nostalgji që mbase do të jetë një temë e veçantë që unë i kam studiuar pak a shumë gjithë perandoritë që kanë lëvizur në Shqipëri, gjithë lëvizjet lindje perëndime, një dinamikë të cilat ashtu, por nuk që të marrësh përsipër të shkruash një histori duhet të jesh tepër gjaktat. Nuk mund t'i japun për shembull një periudhë historike një rëndësi më të madhe se sa tjetra. Këtu ka një problem që në bazë të informacioneve ose dokumentacioneve që kam unë, mund të dalë një periudhë historike diçka më e plot, po themi në raport me një periudhë tjetër. Kanë qenë disa periudha që unë jam munduar të gërmoj, për shembull periudha bizantine që kam gjetur pak materiale, por domethënë kryesisht jam mbështetur në disa burime aty. Edhe jam detyruar të gërmoj shumë që ta plotësoj si periudhë, se është tepër e vështirë. Domethënë ta plotësosh, se këto periudha në bazë 6 vjetës, edhe këto janë ka pasur sa të duash materiale të tjera, njerëzit ishin gjallë e tjerë. Por ose të marrin për shembull kontributin e marinarëve për pavarësi, se marinarët kanë kontribuar. Kanë sjellë armë e tjera. Mirë, po këtë periudhë duhet ta plotësosh, duhet gjesh materiale, duhet gërmosh që ta plotësosh, se kanë qenë domethënë disa periudha të zbeta, edhe në trajtimet që kanë bërë këto historianët tanë, domethënë kanë qenë periudha të zbeta, të cilat unë jam përpjekur që ti plotësoj nëpërmjet studimeve të mia ose sidomos burimeve në italisht dhe në anglisht. Sepse pata fatin që gjatë kohës se duhet ta theksoj këtë, domethënë delegacioni italian e ekspertëve, ne kemi pasur një prezencë të vazhdueshme në flotë, një bashkëpunim shumë të mirë me këta, dhe një mik që unë e kam në Trieste dhe njohin edhe disa dursakë, domethënë ai ka qenë ushtarak edhe historian, po si puna ime domethënë në bashkon kjo Paolo Muner, të cilin e përshëndes, është njëri shumë i mirë dhe pozitiv për Shqipërinë. Gjatë periudhës që ai ishte këtu në ushtarak, ai sillte shumë literaturë, domethënë për burimore të flotës italiane, kuptohet që aty kishte rubrika të veçanta për historinë, të cilat unë i kam shfrytzuar, domethënë në këndvështrimin e tyre historinë e popullit tonë, të cilat dalin aty qoftë zbarkimi i Cezarit ose zbarkime të tjera, dalin në libër. Këto burime i kanë përdorur se ne dinamikën e marrëdhënieve
Shqipëri-Itali ka qenë me madhja në gjithë këtë histori 3000 vjeçare dhe një zëvend në atë që nga Piro, Cezari, deri kjo 90-ta, ajo në thënjishje jona, do më thënë. Që quj dyndje këshove e pesë. Në këtë antologjinë detare, ka një vend veçantë dhe qyteti Durrësit, me të gjitha fazat e tija historike. Sipas teje, çfarë përfaqëson Durrësi në antikitet, Shqipërinë e mesme, të periudhës mesjetës, Shqipërinë tonë, për detarin? Me që jemi në një televizion dursak. Durrësi natyrisht, po themi që është një nga nyjet më të rëndësishme të Shqipërisë. Dhe roli që ka qyteti Durrësit për historinë e Shqipërisë është një nga rolet më të rëndësishme edhe në të fushë, do të thënë duke gjykuar thjesht në pikpamje të traditës drejtërisë dhe transportit detar. Dinamika e transportit detar në qytetin e Durrësit është edhe nëpërmjet shifrave që sillën aty është mbreslacet, po e quajmë kështu. Pavarësisht se porti në periudha të ndryshme ka pasur ato luhatit e veta, sepse nuk mund të themi që porti ka qenë gjithmonë në atë nivelin sipas zhvillimit të Shqipërisë. Për shembull, ka një periudhë të zbet aty që mund ta quajmë gjatë periudhës osmane, porti i Durrësit e ka humbur rolin doli Ulqini në plan të parë e tjera, domethënë. Por duke gjykuar komplet historinë 3000 vjeçare të portit dhe bashkë me të qytetit Durrësit, sepse janë të lidhur, janë si vëllezër siamez, porti i Durrësit me qytetin, kështu i quajmë ato. Themi që roli i tij jo vetëm sepse në transport, por edhe në ekonomi edhe në shoqëri e tjera është tepër i veçantë edhe në zhvillimin e shoqërisë shqiptare në periudha të veçanta historike, që mund t'i përfshijmë që nga periudha romake, ato periudha bizantine ka pasi dinamik, sepse për shembull ato normandë në krye Bojmundin bën disa zbarkime këtu për ta kapur qytetin, domethënë nuk e kapën dot, por edhe rënojat që janë gjetur tash krahas periudhës, që mund të themi periudhës kolonizimit grek edhe transportit që bën me grekët, edhe shumica rënojave, unë mendoj me atë syrin tim që i përkasin periudhës bizantine, domethënë edhe në Kepën e Palit që janë zhvilluar betejë detare e tjera, domethënë. Dhe në vimësi pastaj mund të thashë mund të jetë zbehur diçka në shekullin e 16-17, pastaj Durrësi e ka kapur veten. Dhe tash po themi që unë e shoh portin e Durrësit nga më të mirët. Në Shqipëri e Ballkan. Në Shqipëri s'bëhet fjala, domethënë një mol sa herë veten në Sarandë ose në Shëngjin në Vlorë, kështu i theva, bëni një mol si porti i Durrësit. Pa, se të më kënaqet syri, e kupton? Ta them atë, nuk merrem me atë anën tjetër, e kupton apo? Mua më pëlqen, ta them atë që është porti i Durrësit, mua më pëlqen. Kjo është. Në fillim të enciklopedisë suaj ju keni përshkruar edhe hyrjen e detit Redon, që i përket kepit Redonit, një pjesë integrale e historisë Durrësit dhe sot e rrethit të Durrësit. Cilat janë argumentimet shkencore që në përshkrimet edhe të tuajat, po edhe ato që ke hulumtuar, dhe se perëndis sepse është e veçantë? Dëgjoj. Tash studimet në këtë fushë unë mendoj që nuk kanë arritur akoma në atë nivel që duhet. Ta themi sepse është edhe sa më shumë futesh në lartësi, aq më pak burime ka, e kupton. Megjithatë, unë do vlerësoj studimin e studiusit ton më i Komzeqo dhe disa studiusve të tjerë që kanë vlerësuar këtë, domethënë si hyrjen e Redonit, i cili është një tregus për edhe marinarët shqiptar. Kjo trajtimi i kësaj çështje don edhe më tepër punë. Fakti që është në Durrës dhe vazhdon kjo studim, është vlerë edhe për Durrësit? Është, natyrisht që është vlerë. Jo, mund të themi që rrethinat e Durrësit ose prapatoka e Durrësit, si më thënë. Sa është ekuivalenti i Poseidonit? Asnjëherë unë më them kepi i Rodonit ose kepi i lagjit e tjerë,
ose Porto Romano, do të thënë që themi ne kepi palit, këto e kanë kompletuar, do të thënë duke parë në atë shtrirjen e vet gjeografike e kështu, këto e kanë kompletuar historinë e portit Durrësit dhe qytetit Durrësit, sepse edhe dinamika e shtrirjes edhe e transportit detar, që në Porto Romano, kepi palit, gjiri Lalzit, një pjesë e kepi Trodonit që është një pjesë aty që vazhdimisht trehohen anije, domethënë sepse janë më pak të rrezikuara nga errat e nga moti e tjera ose kepi lagjit. Se vetë kepi lagjit me këto formojnë gjirin e Durrësit dhe këtu është historia. Gjiri historik i Durrësit. Këtu është historia e gjitha. Unë do përshëndesja shumë iniciativat të këtyre viteve që janë pavarësisht se shteti shqiptar nuk ka mundësi, domethënë aktualisht që të ulëmtojë, sepse pak a shumë harta detare anijeve të mbytur është bërë dhe përpjekje ka qoftë nga ajo ekspedita Herkules e amerikano-shqiptarëve po që këtu dhe një ekspedit tjetër e austriakëve edhe ekspedita italiane, domethënë ka përpjekje në këtë fushë, të cilët mendoj që duhet ta zbardhin shumë çështje që kanë ndodhur në hapësirën ujore shqiptare, por në veçantinë e gjirin e Durrësit. Unë mendoj që gjiri i Durrësit akoma nuk është akoma i panjohur. Kam shumë gjëra, domethënë, pavarësisht nga këto që kanë gjetur amfora, mbetje të ndryshme keramike, etj. Por ka nevojë për më tepër edhe për argumentim shkencor edhe për detajim të gjërave, domethënë një fuqi më bindse, më argumentuese. Se ne për shembull nga të gjitha studimet që kanë bërë vërtet ndjehemi të vlerësuar, domethënë nga udhëtarët e huaj ose të tjerë. Të gjitha udhëtarët që kanë kaluar kanë qenë pafund, domethënë burime të tjera që janë konsujt e ndryshëm që kanë shërbyer domethënë në Durrës, në Vlorë, në Shkodër, edhe këta kanë qenë burime e studimeve të mia. Por mendoj që bazë duhet jenë në studiusit shqiptar. Edhe ne mund edhe kush merr tjetër edhe profesor ky doktor Anastasi, ky Adriani, dhe më ka pëlqyer me disa studimet ashtu. Pra e kam fjalën që të arrim të specifikojmë gjërat. Të kemi studius të mirëfillt të specifikojmë qoftë për periudha, qoftë për ashtu, prandaj që edhe ajo ju Tredonit duhet do pol. Do dhe një fenomen. Nëse dikush në një gjyqës amator zbulon në një objekt, mund të marrë flak në shtyp nëse njeh një gazetar, sepse publikohet nga shteti, nuk është publikuar, s'publikohet. Për shembull është një anije në det, anije betoni, e cila ishte filmuar në disa dursak të apasionuar mbas detit. Unë bëra një emision televiziv në një televizion qendror, edhe kaloi pa sikur si asgjë. Zbulohet një anije që dihet që është mbytur nga italianët këtu për shembull, ose është mbytur nga austriakët, edhe bëhet shumë zhurmë në Itali, këtej i japin hapësirë televizioneve, sepse ka zbuluar një dursak që është e vërtet. Po. Është amator, ndoshta në këto zhytje ose është i apasionuar. Por më rëndësi ka objekti. Është një anije betoni që s'është as një vend me zdhëv, në fund fundit. Po. Më do thua zoti Mark në lidhje me këto tash, se kene ka dhe spekulime, po në rast në vend që t'i japim rolin një rasti që vërtet ja vlen. Një rast që nëse zbulohet në diçka që ka lidhje me historinë e popullit tonë ose me traditën detare, domethënë marrim rastin e traditës detare. Atëherë kjo, ne këtu në Durrës kemi njerëz që janë marrë me këto studime, mund t'i thrasin, mund të bëjnë atë vëzhgimin. Ndërkohë që unë jam munduar që edhe mediat e Durrësit, domethënë kanë rolin e veçantë edhe në këto zhvillime. Edhe unë do të thoj që falenderoj juve si media në Durrës, si përgjithsisht ngjarjet me kryesorin e dhënë. Pastaj tjetër se nga ajo rëndësia ose fakti që mbar ngjarja është tjetër problem që duhet një bashkëpunim edhe me institucionet të mirëfjellta që kemi neve. Unë të po them, për institucionet janë, por nuk e na shkalojnë. Fakti që ky libër ndodhet në tavolinën tuaj dhe kur e zbulon ti bëhet zhurmë, ndërsa kur e zbulon një tjetër nuk vlerësohet. Librat janë ekuivalent fund fundit.
Atëherë pse ndodhi kjo? Se në fund fundi është një pasuri kombëtare, është në ujërat tona territoriale, është një pasuri kombëtare dhe ka vlera shkencore e studimore. Ose të bëhet një ekspedit publike, të shkojë televizionet, ta filmojnë, u nxori kjo, u zbulu kjo, nuk ndodh asnjëherë. Zgjidhet një objekt, dy objekte dhe ka heshtje. Para disa ditësh, që gjeti një agjenci, po grabitja dyani austriake si për kepit Rodonit që nifet që janë mbytur në periudhën e 1918-s, dhe vetëm kaq. Nuk shqetësohet kush, as institucion, as ministria, as Institut Monumente Kulture. Është në problematika është problematikë që me që ka lidhje me detin. Problematika detare në vendin tonë është shumë komplekse. Domethënë nëse dëshirojmë të flasim për këtë, po them mund të flasim në herë tjetër, se kam ca mendime domethënë për këtë fushë, por thash që ne duam janë ca probleme që ne duam një bashkëndim të mirë të gjithë institucioneve detare. E para njëherë që duhet që në për këto institucione të punojnë njerëz specialist të fushës, që ta kenë pasion detin. Sepse unë që i hyra kësaj pune, unë e dua detin. Mos e desha detin nuk i bëja këto. E kupton? Të themi atë që është. Kjo është e para. E para e asaj. Pra, ne në për institucione të kemi njerëz që duan detin, të jenë edhe specialist të fushës së vet. Kjo është. Pastaj tjetra është duhet një bashkëndim i gjithë institucioneve, se ne institucione kemi me bollik në Shqipëri, institucionet detare. Po tash ka nuk mund të vëm atë shenjë, domethënë se ka djem të mirë dhe njerëz që kemi ne të përkushtuar dhe specialistë të vjetër. Por duhet një bashkëndim i gjithë institucioneve, duhet specifikuar mirë detyrat e institucionit, çfarë duhet bëjnë këto që me qëllim që mos mbulojnë njëra tjetrën, se shpesh qëllon që mbulojnë njëra tjetrën në punën e tyre, e kupton? Dhe mbi të gjitha duhet që në Shqipëri ne të kemi një strategji kombëtare të detit. Në mbyllje të kemi që një pyetje të drejtë për drejtë, në shumë vende të botës të qytetëruara ka muze detar, sidomos qytete që kanë tradita. Në Muzeun Detar të Venecës i ndodhen dhe piktura që pasqyrojnë dhe Durrësin, betejë detare në Durrës, që në Durrës nuk e dim janë bërë as janë bërë dhe nga kush janë bërë, gjyq tek sot. A ka ardhur koha që të Durrësit të ketë një muze detar, ashtu siç ka ardhur kjo enciklopedi detare në Durrës? Sepse unë nuk mendoj që është rasti që në kjo enciklopedi zona fillën e kanë Durrës. Zoti Mark, është një problem që unë këtu tash unë po përcjell dhe dëshirën e mjaft detarëve. Domethënë qoftë atyre me uniform, qoftë atyre pa uniform, të cilëve, si të thuash, i qanë zemra, i qanë shpirti. Se unë rri me ta, jetoj me ta, e kupton apo? Pra, po përcjell një lundrim historik me ta, si më thënë, dhe ata kanë një dëshirë të kahershme që duhen patjetër muzeume të detarisë. Tash unë edhe më përpara jam shprehur diku në një media që edhe në dikur para 4 vjetësh bëm një projekt që një muzeum detarie i transportit detar dhe i pjesës civile duhet patjetër në Durrës. Ne po themi jemi edhe një grup shokësh që kolegësh që e kemi gati projektin për ta bërë një muzeum të tillë i cili do t'i bënte nder shumë Durrës dhe do të ridimensiononte edhe muzeumet e tjera që kemi ne këtu, domethënë këto që kemi muzeun arkeologjik e tjera etnografik. Dhe një muzeum i luftës ftohtë duhet bërë në Vlorë. Dhe po themi tash se aktualisht po nga një ashtu me relindës i Sami Frashi, thoshte që aty në Skel, në ujin e ftohtë, do të kemi shkollën e marinës, edhe. Po të paktën bëjmë një muzeum. Pra, një muzeum në Durrës për pjesën civile dhe një muzeum në Vlorë që të jetë i luftës ftohtë. Bile dha i muzeumet që mendoj unë se kam biseduar dhe me mjaft, sidomos me kolegët e mi të liruar, oficer të flotës që janë në pension tash, të cilët po përpiqen ta ngrenë në mënyra të ndryshme, por nuk kanë arritur aty ku duhet, e kupton? Aty një muzeum i detarisë, domethënë do t'i bënte nder edhe projekteve që ka Vlora tash aktualisht, domethënë për atë projektin e Lungamares. Po themi që dëshirat janë dëshira, por duhen mbështetje institucionale, financiare e tjera. Kjo ka çaluar, sepse të gjithë shqiptarët kanë parë muzeume jashtë. Edhe juve keni parë muzeume të tilla në Itali. Nuk ka qytet bregdetar pa një muzeum.
Dhe nuk ka një qytet bregdetar pa një marinar atje në hyrje. Por, ose peshkatar let ishte. Ska gjë. Ma kupton kurse ke ne. Kjo është kujtesa historike. Duhet një punë organizuar, qoftë nga, u mendoj që qoftë nga pjesa institucionale, qoftë edhe nga pjesa civile. Vjetre kjo smuni Durrësi vull në kujtesa historike. Bilat historike ka myt në beton edhe kështu që tash vendi aty ka qenë i përshtatshëm se kinemaja Mujol Qinaku ishte vendi i përshtatshëm për atë punë. Ishte klubi i portit ai është vendi ideal për atë punë. Bash një gjë, unë po them pasjell një diçka, një gjëmkarën se aty janë edhe të gjitha anijet në vimësi. Tash për të vërtetë duhet të themi që shumica e anijeve që ne kemi patur kanë qenë të prodhimit italian. Se me ata e kemi pasur tash, dhe kantierët italianë i kanë pasur. Po them një detaj kështu që unë më shkonte në mend ndërkohë që ne vrismi mendje për një muzeum të tillë në Durrës para disa viteve. Po të marrim të gjithë tipet e motorëve për shembull që kanë pasur anijet tona. Vetëm atë të Ansaldo. I ke të gjitha llojet e motorëve që janë prodhuar në botë. Vetëm a mendon ti të bësh një pjesë, aty në shesh, ashtu mendoja unë që gjithë llojet e motorave që kanë pasur anijet tona në lindje perëndim, koleksionistët e motorave dhe shkuleshin nga gjithë bota. Do vishin. Marrë një aspekt, pafund, gjëra pafund ka. Është një histori, më them unë që sa prandaj thash, sa më shumë futesh, aq më shumë gjëra. Unë futa për pak. U futa për 300 faqe mikë, vajte 20.000 ato. Edhe tash s'po dal më. S'po dal dot më. Zoti Kercelli, ju falenderoj për bisedën. Edhe ju falenderoj, thashë ju uroj shumë televizionit tuaj që të bëhet edhe kjo midis tjerave, domethënë themi ka një antologji për detin, Durrësi të ketë një televizion të mirë, Durrësi të ketë një gazetë të mirë, Durrësi të ketë një muzeum të mirë. Këto rrisin ato aksesorët e njerëzve, se ne shohim vetëm aty brenda shtëpisë tonë. Po ajo pa me jashtë, çfarë na afron? Jashtë shtëpisë sot. Faleminderit dhe suksese. Të nderuar teleshikues, të ftuar sonte në studio patëm zotin Shefqet Kercelli. Mirupafshim në emisionet e ardhshme. Faleminderit.